Mirë kthehemi në studio, nuk ka fitues në Niko Dovana, Teuta 2 e Tirana 2, një loj me shumë situata, Teuta në avantaj, por ky avantaj i parapriu avantajit Tiranës në filim, por dhe në fund nuk ka fitues. Starova, një ndeshje e bukur, nëse arritin këto nivele le ta themi, dhe një Teut pra që si e lexove sot në këtë performancë të parë. Ambienti mrekullueshëm që na dhuroi edhe loja një ndeshje të bukur me shumë gola, me shumë raste për gol, me shumë aksione të rrezikshme, një Teut e bukur, Teut që po ndërton një skuadër të re, përfaqësim shumë i mirë edhe i lojtarëve më të ri të Teutës, në përgjithësi nivel i mirë. Tirana reagoi për ta fitu ndeshen, një pjesë e parë më e mirë, pak më e mirë e Teutës, më e mirë e Tiranës në pjesë dytë, por një barazimi i merituar. Në qofë se do të them diçka, 4 golat dhe shumë raste për gol, shumë aksionet rezikshme, do të temi që në fazë defensive, fillimisht e Teuta në pjesë parë, po Tirana në qofë se do t'i gjenjë defekt, nuk e dha më të mirë në vetë, krijoi shumë raste, të gjitha jemi dakord, por edhe u çfaq jo mirë në fazë defensive. Pano, meritonte dikush diçka më shumë apo më pak? Ndoshta është rezultati më i drejtë i asaj që u prodhua, sepse e pam që kishte raste si nga një raport edhe nga porta tjetër, por në qovë se ishim në fillim të emisionit që thoshim për Teutën do presim efektin surprizë, unë mendoj që kjo ishte një surprizë e bukur, jo një surprizë, po themi, e shëmtuar, sepse pam një Teut që ditit të luante futbol, kishte guxuar shumë me lojtarë të rinj, një 16 vjeçar ishte nga më të mirët në ndeshje, po ashtu dhe sulmuesi kryesor, mosha mesatare e Teutës shumë e re, duke filluar nga portieri, nga mbrojtësat e kështu me radhë, dhe të fillosh ndeshjen me 0-1 me Tiranën, unë mendoja që ky ekip ndoshta do ta vuante shumë golin e disavantazhit, por nuk ndodhi kështu. Duket që është një Longo ka formuar një ekip me personalitet që jo vetëm po themi ktheu rezultatin që pjesën e parë, por mos harrojmë që ishte ajo që i kërkoi edhe më shumë rastet për 3-1. Pra kishte Teuta disa raste me Arifin, mos harrojmë, për 3-1 për ta dyfishuar po themi atë avantazh. Ndërkohë që Tirana 2 ndeshje, 4 gola, për mua duhet të punoj shumë në fazën defensive, nuk i takon një ekipi si Tirana që të në 2 ndeshje të psoj 4 gola. Do të mësojmë diçka më shumë pak më vonë me kolegen Yuli Kapaj dhe me trajnerët. Mondi, Teut me personalitet të kësaj pamë. E tham që në fillim kjo ishte, do thoja, surpriza, sepse para ndeshjes diskutuam këtu që mënyra lojës si do luaj Teuta përball Tiranës. Longo pat kurajo sot, pat guxim në mënyrën se si luajte, duke luajtur pressing lart, që duke e mbajt Tiranën në trysni dhe afër portës vetë, sepse dihet Tirana ka cilësinë e qarkullimit të topit dhe ashtu ditë luaj. Kjo është mënyra dhe kjo ishte arma që përdori sot Longo, mos harrojmë, fillosh me Tiranën ndeshjen 1-0, disa avantazh. Ta kthesh ndeshjen, kjo është merit e skuadrës që merita kryesore ishte agresiviteti që i luajti sot gati për rreth 60 minuta deri në golin e barazimit. Ishte një Teut për 60 minuta brez lance. Pastaj ana fizike bën veten, Tirana normal me ndryshimin e Asanit me Abazajn u bë akoma më produktive lojës sulmuese. I shtoi forcat, u afru më tepër afër portës, pat dhe raste për të shënuar, por teksoj në krahasim me Teutën, Teuta bëri më mirë, dha maksimumin, edhe ishte rezultat më së i drejtë. Më së i drejtë. Starova, me gjithë vini një moment duhet administruar avantajin. Në fakt, i takonte Teutës të administronte avantajin, por nuk e arriti dot. Nuk shkoj në humbje, por nuk administroj dot fitoren. Për shkak përvoje, apo për shkak një impresioni në rritje të Tiranës, mbas 2-1. Shiko, loja e mirë e Teutës
jemi duhet ta përsërisim faktin që është një skuadër që po rindërtohet. Edhe them që kjo Teut rallë herë ka bërë si sot që të shënoj dy gola, të ketë 6 raste për gol, të ketë aksione të rrezikshme. Dhe pastaj kuptohet kundërshtari ka një kundërshtar të fortë që për mendimin tim nuk e dha maksimumin e vet. Jo në shfaq dobësi në fazë defensive, e tham gjithë që në fillim sepse kur thu që janë shënu 4 gola, kur thu janë kriju nga dyja skuadra, diçka më tepër të uta në pjesë dytë me raste, po jemi diku ke 5 raste për gol të uta, 7 Tirana, edhe detyrimisht që do shkosh ke çikosh kush janë arsyet se kjo është një gjoj bukur për të pa për spektatorët dhe për gjithë, por nga anë tjetër, fazët defensive, si dhe mos ke Tirana. Teuta i dhe datë gjithë mundësit, nësë arrojmë që një pjesë shumë të madhe ka lytë me dy lojtarë që sa për i thamë janë, edhe që bënë shumë mirë, si dhe mos Arifi. Por pash fili në gjëndje shumë të mirë, pe poshin për ajsa lujti, në përgjësie gjithë skuadra, me përjashtim diçka edhe nga goditja që mori Liazi me atë gabim që është i pranushëm, po që thjesht nuk ishte vetëm aju, se bara me madhe e bje Liazi, por duhet thënë që edhe mbrojtësit e tjerë nuk ishin, po të analizojmë se si ishin në gollet është. Po, mendoj që Teuta umbrojt, sepse të detyron dhe kundërshtari që të mbrojsh, Teuta në pjesën e parë aplikoj një presion të lartë dhe me andë këtit presionit të lartë i hoqi mënyrë drastike rrezikshmërinë e Tiranës, sepse Tirana argjon të kohë për të ardhë në sulm me këtë presion të lartë që bëri. Po këtë presion kuptohet që nuk majtë shumë gjatë. Mirë, kemi për momentin kolegin Juli Kapaj me trenerin e Tiranës, Orges Shehi. Po, Juli. Përshëndetje për së Rigerti, jemi drejtë për së drejti nga fusha e blerit e stadiumit Niko Dovana. Sfida ka përfunduar në barazim. Jam këtu me trenerin Orges Shehi për të marrë disa opinione lidhur me rjedhën se si shkojnë ndeshja. Orges. Përgjithsisht, kemi bërë ndeshje të mirë, edhe pse na vjen keq që pësojmë dy gola. Kemi thënë që gjithë ndeshjet po thuaj se edhe mitësoret kemi pësuar, dhe kjo është një nga ato që ne duhet punojmë, sepse të marrësh dy gola, pasaj përkthehet në energji të humbura që trisht kthesh rezultatin. Përndodh edhe me Dinamon, përndodh edhe me Teutën sot, por të paktën ashtu si kërkonim ta ndërtoni manovrën, duke shku ke pora, duke pas shansa, ose duke ditë portën minimumi 6-7 më të herë, mendoj që kemi bërë mirë, por ka disa gjëra të vogla për të përmirësuar. Sërish Teuta ju bëri rezistencë, patët oscilacione në mbrojtje, ashtu si dhe në ndeshjen e parë. Shiko, sigurisht kur ti kërkon ti jesh gjithmonë manovrën që ta ndërtosh ti, kjo është ajo vështësia që ne përsëri na mbetet për të punuar, pra rinisja e kundërshtarit, që kur na riniset ka pika pasimi dhe nuk ka presion. Edhe duke mos pas presion, pastaj na vjen tek porta, na rrezikon. Por përkthehet dhe metra pasaj që skuadra në disa raste shkëputet. Pra është një problem që na duhet ta rregullojmë, sepse kur kemi ne topin zotrim, rreziku është rinisja e kundërshtarit, sepse gjithkohon po thuaj se sot kemi qenë ne në zotrim topit, ne tek zona kundërshtare. Kërkojmë dalim më rrjedhshëm, kërkojmë dalim me pasime të shkurtra dhe kërkojmë të luajmë mes linjave. Dhe mendoj që kjo është panoramë që sigurisht që pas ndeshjes nuk je shumë i qartë, por kjo është panoramë që ne mund të themë. Hasani do të largohet dhe nëse po, sa dëmtohet sulmi i Tiranës me largimin e ti? Hasani është lojtari jonë i rrezikshëm, edhe sot përgjithsisht ka bërë ndeshje të mirë, është një nga lojtarët tonë më të rëndësishëm, nuk dim tani si do të rrjedhë ngjarja, por shumë pak ditë ose ndjelin ti me ndoshtë në merkato është mjëll dhe Hasani do tjetë pjesë e jona. Mirë, Pano. Pyetje nga studio? Pano. Përshëndetje Gesi, sa të shqetësojnë? Përshëndetje Gesi, sa të shqetësojnë? Përshëndetje. 4 golat e marrë nga Tirana në 2 ndeshjet e para të kampionatit, 1 dhe 2
kjo është edhe për ta dramatizuar pak, si djalë Durrësi, si ka mundësi që nuk të ecën kur në Niko Dovana? Edhe këtu i referohem edhe kohës që ke qenë në Skënderbeu, në, jo vetëm me Tiranë. Një, po ta kapë statistikat, panor, që rëgëm qemi Tiranë, nuk është se kemi statistika minus nga ndoshta nga një ndeshje nga kampionati i vjetshëm, sepse kampionatet tjera u bënë 2 vjet gjysmë tek Tirana, kampionatet tjera kemi qenë ne fitues, por i vjetshëm dhe këtë vit është fillimi. Ne unë kam thënë dhe në intervistë që nuk e njohim kundërshtarin. Në pjesën e dytë morëm masa për ndërtimin e lojës, sepse kishim kundërshtar agresiv që rrokonte na prente burimin e aksioneve tek dy qendrëmbrojtësit, por me lëvizjen e mesfushorëve arritëm dalin ta kishim ne në kontroll topin. Kurse për sa i përket golave, unë thashë pak më parë që është një problem që më shqetëson, sepse personalisht nuk kam dëshirë të fitoj ndeshjet nga 3-2, nga 4-3, por kam dëshirë të fitoj 2-0, pra me i kam thënë dhe çunave që portierin ton, skuadra kundërshtare duhet ta shohim me 2 lbi. Se kemi bërë këtë, jemi ndëshku, është një nga problemet kryesore që duhet rregullim. Starova. Përshëndetje Gezi. Paka shumë pyetjes pa që do të bëja edhe një përgjigje, po besoj se je shqetësuar që jo për faktin se skuadra psoi 2 gole, apo për faktin se kundërshtari krijoi pesë raste për gole dhe disa raste të rrezikshme. Mendon që është një problem shqetësues dhe e dyta ndjetur me pozicionin e Asanit dhe Abazaj më duk pjesë parë si një nënt falco, edhe si me ndonë të pastaj dolet me nëndën e vërtet me futin e Kainës? Unë e thashe dhe pak më pare preke që është një shqetsim që na shqetson, pra unë ndërtojmë duhet të fusim koga të tranzicionin, pra semafori kuq, semafori jeshil, që ofse umim topin duhet të jemi të kuq, duhet të jemi direkt në alert, sepse kemi umë topin, por në që ofse ne jemi të hapë, në që ofse ne jemi të shkput nga njëre tjede, kemi shumë vështirë pase përthy kundështarin. Kjo është një nga problemet që mendoj që duhet ndalojmë, sepse pik njëse e kundërshtarit, pik rishtë vjen nga kjo situatë. Pra duke pas një ekip që kërkojmë të jemi gjithmonë kontrolus, këto situata do të kemi. Pra në mbedhet për të punu që mos në hapër repartet dhe mos në shkëputën, sepse kundërshtarit base njëset dhe rinjëset rezikshëm, sepse më sigurisht kërin kundërshtar hynë duele me mërojtë, më në tension, më në alert është mërojtësi, qofse se bërë presionit a kapi në fillim, atër e situatet për sëritin dhe në vjen rezigu tek porta. Kurse përsaj për këtë pozicionit, ne kemi bëjë ndryshim, duke fut Hasanin gjithmonë të levizim mes linjeve, duke thënë Hasanin më shko fare në kra, pra ti e gjithmonë mes linjeve, dhe tek goli që e sulmoj, pra ti e të ma afrë portës dhe duke i shku dhe më shumë për shtatë ati. Futëm Kristalin në maj, për të kërku thëllësin, sepse nuk kërkojmë të bim topit gjatë, kërkojmë të lymë poshtë dhe thëllësin Kristali na e merë, sepse e ka karakteristikë, dhe këto ishë ndryshime, pra duke në gjithë hilën, duke levis hilën nga krau i kundërt, dhe Hasani duke qenë gjithmonë të dy afer Kristalit, mos apem që kemi dhe relatifi nga krau, që kërkojmë që manovër në e tanisi gjithmonë nga këmët, por në gjërësi, menoj që nashkoj për 7, pra me dhonë dhe mundësi krau djatë që të në gjithët. Kurse përse për këtë kur futëm Kainën pasaj, sigurisht që është një lojtarë që kërkonim të krosonim nga krau dhe ose nga linja dytë, prap nuk e bëm mirë, sepse kur janë minutët e fundit kundërshtarin mund të mlidhet dhe krosimin nga linja dytë dhe prezenca e Kainës atje mund të cilëdi për shtjellim dhe problem për kundërshtarin. Gesi, për ta mbyllur, Gesi, vetëm një diçka ndoshta, besoj që do komunikosh, po më duk një gest krejtësisht, totalisht i paishëm a i Lajdovskit në fush. Është, nuk ka arsyesh e papranushme që një lojtari tillë të veprojnë atë lloj mënyre.
kam informacion fare për çfarë gjese. Okej. Ndoshta do më duhet që të ta kaloj në WhatsApp në momentin oportun, po thjesht një ndoshta nuk është evidentuar. Një veprim i paishëm, po e le të themi krejtësisht ka të bëjë me një karton të verdhë dhe me një veprim as pak fishëm të këtij futbollist. Mirë, Gesi, faleminderit. Suksese në javën e vijim. Faleminderit. Ishim e trenerit Tiranës, Orges Shehi. Me gjitha të, nuk di starova se ka përshpjen që Shehi bëri një konturim analitik kryesisht në përgjigje pyetjes tënde dhe nuk di sa realisht e more përgjigje. E more përgjigjen komplet. Zakonisht ne e dim që treneri ka dy mënyra sjelljes, kur është përpara medias edhe analistëve dhe me skuadrën e tij. Por pa kënaqësinë Gesi e çfaqi lidhur me atë që sapo diskutuam. Pra, jo vetëm thjesht dy gola, se dy gola mund të merret, por pesë raste për gol të Utës, raste rrezikshme janë një është i hap një punë madhe Gesit që me siguri ai është nga trajnerët më të mirë që kemi në Shqipëri dhe me punën e tij besoj se do reflektojë edhe skuadra. Do reflektojë skuadra. Po, do është edhe goli që shënoi shumë shpejt Tirana, ka mendimin që dikoi te skuadra jo për mirë sepse e morën shumë lehtë, nuk ishte ajo Tirana imponuese pas 1-0-sit, përkundërsi u imponu nga loja e Utës sepse një skuadër si Tirana që imponon lojën, shënon shumë shpejt, duhet të vrasin ndeshjen, si ti thua. Tirana e mori shumë qetë këtë punë. Me qarkullim topi nuk kishte atë agresivitetin e duhur. Po, e kundërta ndodhi me Teutën. Po problemi është se po të analizosh tash të gjitha aksionet, po të analizosh golin e parë që psoi, golin e dytë, pas treblimit Peposhit me atë cross mrekullueshëm, vendosje gabime, duket e dokës apo jo. Rastet të gjitha janë për të analizuar se janë situata të ndryshme dhe shumë, sido që të jetë ana psikologjike apo edhe mobilizim maksimal e tjerë. Ok, mirë. Shkojmë te Juli prap, kolegja Juli Kapa. Juli, atëre jemi me trajnerin, besoj edhe Marku në ndjek, e fillojmë anglisht dhe vazhdojmë italisht. Juli. Më dëgjon? Po, tani po. Jam këtu me trajnerin e Teutës, Diego Longo, një pyetje për pare se të fillojmë pyetje teknike nga unë, si është Muka? Yeah, yes, this is the most important thing tonight. We are waiting. Of course, we are very anxious for this. We are waiting the exam of Monday. But anyway, I think that Muka is in this moment the image of Teuta, the example, because this is most than all is important the sacrifice for the team, and he really show us how it's important to fight for all the team, and we will be with him even if we receive a bad news. Për ne Muka është sonte më e rëndësishmi, do të presim me padurim rezultatet e ditës së hënë. Për ne Muka është e rëndësishëm sepse në këtë rast është shembulli për Teutën, sepse sakrifikoi jashtëzakonisht shumë me atë dëmtim që mori dhe qëndroi në fush. Vazhdoi të qëndroi në fush. Mister, debutuat sot me një Teut sulmuese, pse vendoset që t'i jepni prioritet pikërisht fazës së sulmet? Your Teuta was in offensive all the time. Why you decided to play offensive? Why I decide to play? To play in offensive, like pressing high. No, this is our style, and this is what we want, to try to win every game. We want to enjoy football. We are very young, we have a lot of enthusiasm, and we like this kind of football, even if we play against a team so strong as Tirana. Nuk është se e vendosa se ishte Tirana, kjo është stili joni e i lojës, jena gjithrin, kena entuziasm, kena dëshirë dhe e tregu në fush. Ok. Pëtje nga studio? Po, Markus, lutem, ja kalon pak kufjen trenerit, ta vazhdojmë në italisht. Po, mund të kalon kufjen trenerit. Ja kalon pak kufjen trenerit, falemderit. Edhe për të mos e nxjerë, Markus është një djalë model. Buonasera, mister. Buonasera, buonasera, Gerti. Buonasera, congratulazioni per questo punto. Intanto continuiamo, rime për këtë pik. Pano, domande dallo studio, Pano. Jo, si është e mundur që, në më dhënë, Teuta është duke barazuar 2-2 me Tiranën, dhe në minutën e 70, kur pritet që Teuta, po themi, të mbaj këtë barazim, fut në loj edhe Dacin, edhe Nikqin, që janë dy sulmues
si ishte mundur. Mister, com'è possibile che quando il risultato è 2-2 dopo 10 minuti più o meno al settantesimo tu metti in campo due altri attaccanti, intanto che devi mantenere questo pareggio, non avevi paura? No, io non ho paura di niente, se dovessi dire la verità, ma neanche ho la fortuna di avere dei ragazzi splendidi e quindi sono, diciamo che abbiamo la stessa visione e la stessa volontà. E in qualsiasi momento noi dobbiamo cercare di sfruttare il nostro potenziale, di divertire la gente, cercare di fare più punti possibili, poi se va bene è bene, se no pazienza, però almeno possiamo andare via con l'idea di aver fatto tutto quello che potevamo. Natürlich faktë që duhet përqejmë edhe fizionomin tonë për lojen, jemi këtu edhe për të marrë pikët, edhe për të zbavitur njerëzit, por mbi të gjitha edhe për të shfrytzuar dhe për të bërë më të mirën, për të përcjell kapacitetet më të mira që kemi ne si skuadër. Starova, pyetje për Longën. Jo, nuk kam gjysmë, kam dalisht direkt. Allora, mister, komplimenti për la questa grande partita, complimenti anche perché ricordo anche il tuo lavoro fatto nel Cuxi. Vorrei darvi i miei complimenti. Complimenti dei miei apprendisti, hai lavorato bene, stai creando una bellissima squadra e anche oggi all'inizio del campionato hai dimostrato. Complimenti. Se ho qualche domanda da fare è: c'hai qualche rammarico per la squadra, per il risultato o per qualcun giocatore? Ma tanto Giulia, grazie. Giulia, apri il microfono, chiuda un po'. Intanto grazie, ma grazie soprattutto dai ragazzi, perché io cerco di dare una mano, ma i meriti sono loro, non certo miei. Si allenano bene tutti i giorni, li vedo, hanno una voglia incredibile, sono super professionali, quindi è normale secondo me che escano certe prestazioni. Il rammarico ce l'ho perché speravo di portare a casa i tre punti, purtroppo abbiamo fatto qualche errore all'inizio, forse per l'emozione, comunque ovviamente un po' di esperienza ci manca, però poi siamo riusciti a ribaltarla e quindi va bene, rammarici non ce n'è perché quando dai tutto e fai tutto quello che potevi vai a casa con la coscienza a posto. Comunque grazie mille, speriamo di continuare così, insomma. Natyrisht, kam një grup djemsh që serviten mirë, kanë dëshirën e madhe, serviten me i vullnet të madhe, pasion çdo ditë, e kam patjetër një, ka lënë një shije të hidhur ndeshja, apo një lloj pishmanliku, nëse i përshtatemi tamam me Ramariko, faktit që nuk arrita dot të marrë 3 pikët në këtë ndeshje, patëm disa gabime në fillim, sepse kisha mundësit për ti marrë, patëm disa gabime në fillim, por okay, duhet t'ikëzojmë i kësaj çka ndodhi dhe shu si përfundoi ndeshja dhe për vijimësin, për të bërë më të mirën tonë të mundshme me këtë potencial që kemi mundi. Përshëndetje, mister. Pyetjen. Keni bërë një ndeshje të mirë sonde, do të thoja sidomos kundra Tiranës, me kurajo, me gjithë se keni barazuar, keni marrë gola nga gabime individuale. Kur them keni pasur kurajo, të luash përballë Tiranës lartë, do të thoja ku e gjetët kurajon që të luani përballë Tiranës, duke luajtur lart, duke pasur parasysh kundërsulmin e Tiranës dhe cilësitetin që ka Tirana në kundërsulm mbi të gjitha. Prandaj përsërisë te dhe pyetja tjetër është sipas teje deri kur mund të arrijë Teuta, sepse gara nuk e ka me Tiranën për mendimin tim, sa larg mund të shkojë kjo Teuta dhe cilat janë objektivat e skuadrës këtë sezon? Faleminderit. Mister, sono due domande per prima. Perché hai avuto questo coraggio? Dove hai trovato questo coraggio per attaccare Tirana, per giocare in avanti più largo, visto che Tirana ha un grande contrapiede, ha giocatori con queste qualità in contrapiede che potevano punirti? Ma perché secondo me se ti chiudi contro il Tirana alla lunga hanno troppa qualità, sono troppo forti qualitativamente rispetto a noi in questo momento, per cui se ci fossimo chiusi sarebbe stata una brutta partita e loro avrebbero comandato il gioco. A me non piace farmi comandare,
e ai miei ragazzi neanche, per cui abbiamo deciso di attaccarli alti per cercare di recuperare più palloni possibili. Poi abbiamo scelto all'inizio del nostro percorso questo tipo di strada, di giocare sempre al 100% contro chiunque, e quindi dobbiamo essere coerenti, ma poi ci divertiamo a farlo, quindi dobbiamo rispettare la nostra natura, dai, tutto qua. Naturisht, nuk mund t'i, nuk mund t'i qëndroja Tiranës mbrapa, nuk mund t'i qëndroja i mbyllur, në të kundër do t'ishte një ndeshje shumë e keqe. Vendosëm të luajmë kështu, është edhe një fizionomi e lojës sonë, të luajmë duke sulmuar, të luajmë duke sulmuar gjatë. Në fund fundit, vetëm në këtë mënyrë mundet që Tirana të ndodhej në ato situata siç patëm mundësi ta vinim sot. Kjo është një fizionomi që në fillim të stërvitjes kemi zgjedhur të bëjmë dhe, okay, le të kënaqemi me një tip të lloje, po të qëndroj Tiranës mbyllur, të qëndroja sot në pritje dhe tisha vetëm e vetë faktit që duhet ta prisja, do ishte me të vërtet shumë shumë e rrezikshme sepse e tillë është Tirana. E alla fine mister, dove potrà arrivare questa squadra, questa Teuta, visto che tu non l'hai la battaglia con Tirana? Scusa, puoi ripetere Garti l'ultima cosa, visto che? Visto che tu non hai la battaglia con Tirana, a quanto riguarda l'obiettivo, dove potrà andare, quanto largo potrà andare questa tua squadra? In questo momento l'unico posto dove possiamo andare è andare a mangiare qualcosa e riposarci, non possiamo fare altro. Poi inizieremo a pensare all'ACI e faremo il massimo per riuscire a tirar fuori qualcosa anche con la partita. Questi sono i nostri due obiettivi adesso, non ce ne possiamo avere altri noi. Ok, per il momento, ajo që do të mendoj, do të shkojm tam diçka interesante dhe të qetësohemi, mendojmë për LACI-n. Këto janë dy objektivat kryesor për momentin, nuk mund të them për më tepër. Mister, ancora congratulazioni, dobbiamo chiudere qui, ci sentiamo e crepi al lupo per la continuità della tua squadra, grazie. Grazie molte, grazie molte. Thank you mister, good luck. Ok, mirë, këthemi në studio. Po shifsha një statistik. Po. Kur Ilion Liga luante me Dinamo në kategorinë superiore, në vitin 2000, 6 lojtarë të Teutës nuk ishin lindur akoma. Pra Teuta sot ka luajtur me 6 lojtarë që kanë lindur pas viteve 2000. Mos të themi 2007-2005 lojtarët si ai Arifi sidomos që ishte një nga lojtarët më të mirë. Pra kjo është një notë pozitive që duhet t'ja njohim Teutës së Longos. Okej, okay, shkojmë prapë tek Juli. Juli Pok, është me një prej futbollistëve të Teutës, po. Po Gert. Fili. Po Gert, jam këtu me njërin prej protagonistëve të skuadrës të Teutës. Fili, u rikthyet në superiore me gol dhe plot 6 gola, mos gaboj, të shënuara ndaj Tiranës? Nuk e di, nuk jam i sigurt, po më pëlqen të shënoj Tiranës. Është një ndër klubet që më pëlqen të shënoj më shumë kundër. Më kishte munguar të shënoja në kategorinë superiore dhe të luaja këtu. Jam i lumtur që arrita të ndihmoj. Shpresoj që të vazhdoj kështu me ritme të mira. Shpresoj që të ndihmoj akoma më shumë me gola, me asiste, duke bërë detyrën. Objektivat tuaj për këtë fillim sezoni? Objektivat personal? Personal. Objektimi im personal është që të arrit të marr sa më shumë, të tregoj gjendjen time, vitet që kam kaluar jashtë në kampionatin rumun, por edhe në Ukrainë. Shpresoj që të më ndihmojnë këtu me eksperiencën që kam krijuar. Shpresoj që të bëj akoma më mirë, të tregoj nivel të lartë, të ndihmoj ekipin. Dhe të arritë shënoj sa më shumë dhe të jap asiste. Keni një keqardhje, Fili, që nuk e quat deri në fund? Ndjes ata... Gerti edhe njerë? Jo, për Fili, një keqardhje që nuk e quat deri në fund ekipi avantajin, nuk e ruajti avantajin dot. Të them të drejtën, kam një keqardhje, sepse duhet kishim fituar, isha pregatitur që të merrnim 3 pikët, isha... Kam qenë gjithë javën duke i dhënë besim ekipit, kam pasur shumë besim te vetja dhe shpresoja që të shënoj akoma më shumë se një gol, pasi i pata rastet, por ky është futbolli, prandaj na pëlqen. Shpresoj që ndeshjen tjetër të marrim 3 pikët, të bëjmë akoma më mirë. Kam keqardhje, me thënë drejtën kam keqardhje, pasi ndjej se mund të jepni më shumë, mund të meritoni edhe më shumë. Faleminderit, suksese. Mirë. Faleminderit. Nga nëse do të kemi edhe një personazh tjetër apo protagonist të sfidës, natyrisht mund ta përcjellim në ekran. Starova, i referohem asaj që Longo tha, nuk mund t'i luaja dot Tiranës i mbyllur. Sa qëndron?
Atëherë e ka dy gjëra. Ose që unë mendoj që e para është mënyra e lojës së Longos dhe do ta bëj shpesh që sidomos edhe në fillimin e ndeshjes, pastaj varet që të presoj lart, Ishte detyrut japi edhe shpjegimin që ajo është edhe zgjedhja edhe më e mirë sepse në rast se i mbrohesh në një blok të ulët të Tiranës, Tirana ka më të kollajshme me cilësitë që ka. Dhe prandaj dhe zgjedhja e Longos që unë them që do të vazhdojë me skuadra të tjera është që të presoj lart që në mënyrë që të ti zvogloj, ti minimizoj sulmet e kundështarit në rastin konkret të Tiranës. Pra jep të drejtë në rastin konkret. Pra jap shumë drejtë, por e shoh edhe si mënyrë loje sepse më pëlqeu ajo që tha që unë si trajner që praktikisht shumë e kanë trajnerët e vuj që të shoh kundështarin të jetë në zotrim topi. Ambicia çdo trajneri është që mos e shikoj veten në inferioritet në zotrim të topit. Mirë, shkojmë prapë tek Juli. Juli, po. Po Gert, jemi përsëri së bashku, jam këtu me një tjetër futbollist të Teutës, Artan Jazgji. Nëse ka pyetje nga studio? Jazgji, fakt që jeni planifikuar ose më sakt, Teuta ka të bazuar tek ju, le të themi, peshën kryesore të qendrës mbrojtjes, pritshmëritë janë të mëdha. Ndoshta ajo shija sot e hidhur që suruaj dot avantazhi. Megjithatë, sa bezdisë se do tjetë kjo Teutë ndërtuar e re edhe me skuadrat e tjera. Kam përshtypjen që nuk duhet ta nënversojnë një ekip të tillë kundërshtarët. Normalisht, këtë vit, jemi një ekip i ri, e dinim që kundër Tiranës do të ishte një ndeshje e vështirë, dhe mendoja kishim përgatitur mjaft mirë, na duhet pak kohë, normal, që të konsolidohemi si një ekip, se kemi shumë djemë të ri, por shpresojmë që me kohën do shihet një Teutë të re dhe akoma më të fortë. Po, Panu. Unë në fakt jashtë gjithë doja ta pyesja duke qenë që është një nga lojtarët që ka ngelur nga sezoni i kaluar, sa e vështirë do të jetë duke parë mënyrën se si luan Longo, pra që qendra e mbrojtjes duhet të jetë, po themi në momentin që keni topin në posedim duhet të jetë në mesin e fushës. Sa e vështirë do jetë për ty personalisht? Them drejtën, është pak e vështirë se duke nga vjet kemi një ndryshim skeme loja me profesor Longo dhe duhet të presim shumë lart. Duhet pak, besoj kemi punu një 2 muaj me profesor Longo dhe besoj se do e bëjmë më së miri. Është pak e vështirë, po profesor është lart. Kështu kishim vendosur ta bëshim kundër Tiranës dhe besoj e bëm mirë. Na vjen keq sepse edhe mund ta fitonim këtë ndeshje sot. Faleminderit, faleminderit Jazgji, suksese për mëtej. Okay, ne të vijojmë për ta në këtë prizë, mundi se ishte fakti që ndërhyri u futi Jazgji dhe deshe për të ndërhyrë në aspektin e asaj që Longo tha. Po, e kisha idenë që trajneri do bëj zgjedhjet edhe në varësi të përbërjes së skuadrës si ka. Deri diku jap drejt Longos për vetëm fakt sepse duke pas lojtar jo të limituar, po krahasim me kundërshtarin sot dhe Teuta në letër ishte inferiore, po në fushën e lojës tregoi krejt kundërta në atë që ai e shpreu, duke luajtur pressing lart, duke dhënë maksimumin me djemë të ri dhe me dëshirë dhe me agresivitet. Mua ajo që më prekupon ke Teuta, sepse është normale, kur lu java parë, entuziasmi, kur lu kundra Tiranës, skuadrë pretendente për titull, normale që do javë është 200%. Te vazhdimësia, ajo më prekupon më tepër, do të arruj këtë ritëm, do të arruj këtë mënyrë, loja, apo në letër me skuadrat barabarta, apo më inferiore, si Teuta, si do jetë qasja, sepse Gesi e shpreu, trajneri Sheu e shpreu shumë qartë, sepse ne jemi ato që do imponojmë lojën gjatë gjithë kohës, se nuk është e letë. Gjatë li lojës do jesh posesor pala, qarkullim topi, do imponosh i lojën kundërshtare dhe herë del edhe herë s'del, nuk është e letë kjo pjesë. Gjithja Jazgji na i konfirmoj ato dilemën që, ose bindin që kishim ne që kjo është një mënyrë loje, një model loje Longos, që do të vazhdoj të filloj deri ku mund shkoj. Ajo është punë tjetër pas gjatë harkut 90 minutave, po ama, është model loje për të presur lart. Ama, sepse e konfirmoi edhe Jazgji në faktin 2 muaj punë që punojmë, domethënë me atë lloj vendosje. Por cilësia gjithmonë bën diferencën në futboll. Mund të kesh dëshirë, mënyrë loje, edhe prap, edhe sot Teuta bëri
maksimumin e pra përfundoi ndeshja 2-2 dhe pas minutës 60 normal forca fizike e ra edhe Tirana i mori frenat e lojës do të thojë me qarkullimin e topit. Unë mendoj më afër portës së Mundi, unë mendoj që kjo është një rrugë drejtë tani kushdo skuadër qoftë. Ti pret të gjithë kundërshtarët janë fortë, me gjithë respektin për Tiranën, po aq e fortë është Partizani, Ignatia, janë shumë skuadra dhe kjo është një mënyrë që trajneri duhet edhe këto janë dukurit edhe trajnerëve të sot elitës që duhet të kenë ambicie, s'duhet të jenë inferior në zotrim topit, apo jo duhet presion lart, duhet të tentojnë fitore në fushë vet, sepse një pikë dihet që do të thoshë një pikë këtu, një pikë atje, po pastaj janë dhe faktor tjerë që ndikojnë. Për momentin duhet me dhonë komplimenta, neve kishim njohja e fundit mirë ishte dita e sot me për Teutën, që na kishë ngellë, sepse të janë kemi pas mundësi të shohim edhe skuadrat e tjera i pam gjitha, edhe u konfirmu që edhe Teuta sot është një skuadrë që diferencat nuk janë të mëdhaja, ka diferenca, kuptohet në drejtim të lojtarëve cilësor, por me përfaqësimin nga skuadrat më të mira Tirana pra. Edhe prandaj themi që komplimenta për këtë fillim, një Teutë e bukur, edhe me lojtarë interesant edhe me siguri që kjo skuadër do shkojë lart. Edhe në pritjet lojtarëve të tjerë që do jenë në dispozicion pa apo. Dhe diçka tjetër, këtë mënyrë loje zakonisht, pra mënyrën e lojës që duan të kenë topin në zotrim, duan të fitojnë me çdo kusht ndeshjen, e kanë zakonisht skuadra që duan të fitojnë diçka, duan të fitojnë trofe, duan të jenë në zonën e Evropës. Dhe ndoshta nuk më vjen mirë që u triblua, po themi objektivi nga tekniku Longo, sepse në qovë se ti futesh në loj për të sulmuar lartë Tiranën, qovë se ti ke rast për të trefishuar rezultatin, kur rezultati ishte 2-1, pra ti ke mundësit e tregon në fushën e lojës, atër kjo është një skuadër që fare mirë mund të luaj edhe për Kupat e Evropës, sepse dim Kupat e Evropës. Po themi pra të Final Four-in e famshëm, që ti jetë një nga 4 skuadrë. Sepse kjo do jetë filozofi e lojës, dërsa trajneri pranon që kjo do jetë filozofi e lojës, nuk është filozofi e lojës të një ekipi që do të qëndrojë në kategori të sulmoj dhe të fitoj ndaj Tiranës. Kështu që mendoj që ndryshe nga deklaratat që pa tjetër trajnerët duhet të jenë diplomat mbas ndeshjeve, loja e Teutës të tregon që është një skuadër që do të bëj jetë një prej 4 skuadrave më të mira të këtij kampionati. Megjithatë, pano, një përgjigje saktë morëm edhe nga drejtori klubit, që tha që objektivi maksimal është pjesëmarrja në Kupën e Evropës. Sepse edhe kur nuk e përmend, për shumë arsye, edhe duke menduar nga ndeshja në ndeshje, mund shkosh ka i rezultat. Jo, mund bëj deduksionin logjik të asaj që pash në fush, pra një skuadër, që do të fitoj ndaj Tiranës, që fut në minutën e 70, dy sulmus, për të fituar ndeshje ndaj Tiranës, pra është një skuadër që tenton lartë, edhe pse trajneri nuk e thotë, nuk po i bie në qafë trajnerit që nuk po. Filozofia ishte e qartë për në shpejt për të vendosur objektivin. E kështë, ndarë, pas të ndarë? Jo, me një ndeshje, mister, du të qikosh 4-5 ndeshje, apo 6-7, maksimumi 10 ndeshje. Trajneri nuk e shprehu, shefi klubit po, trajneri jo. Ne mund temi që duke logaritë edhe peshën e fanelës që ka Teuta, e mësume me trofe, të qëjnë atë rrug. E rëndësishme për ne sot është që ne pam një Teut, një formacion që bëri shumë mirë përgjithësi, po dhe shumë mundësi të tjera për lojtarë që mund të ndihmojnë këtë skuadër. Pam ndryshime, kemi akoma një lojtar. Po kur thotë jashtë që ne jemi përgatitur që çdo ndeshje të luajmë sa më lart dhe unë do ta kem të vështirë, kjo nuk është për një ekip që qëndron, do të qëndrojë në kategori. Nuk mund të flasës javën e parë, unë prandaj e pyeta Longon, vetë ato ku janë, sepse ka aspekti psikologjik, është shumë rëndësishëm. Jo, nuk është pavarësisht se referohet klubit në fillim. Pavarësisht se është drejt, sepse trajnerët në studio do shprehen ndryshe dhe brenda skuadrës, brenda familjes do shprehen ndryshe dhe prandaj ishte pyetja në këtë kontekst. Se disa skuadrave i shkon, sepse Partizani, Tirana, me gjithë respektin për gjithë tjerat, Vllaznia, le të themi këto markat e mëdha, nuk ka ku i lëvizin objektivit. Janë objektiva që kanë lindur në të shkuarën edhe kanë do ta shigojnë këtë lloj gjëje, nuk kem çifesh. Po kemi pas dhe raste që skuadrat që kanë shkuar për lart, edhe pse
e kanë pas objektivin nga brenda dhe nuk e ka bërë publik, edhe ato kanë pas rezultat. Po patjetër. Po kjo i lexohet një skuadrë, filozofia e lojës, ti e lexon objektivin. Nëse ai ka objektiv të mund Tiranën, pra jo të menaxhoj rezultatin 2-2, ai ka një objektiv që në veten e tij e ka, po ne e analizojmë nga filozofia e lojës si pam në fushë. Ja, filozofia qasja padyshim është shumë e rëndësishme për mendimin tim. Por duhen disa javë që skuadra të krijojë fytyrën e saj. Për shembull sot për mua Teuta ka bën një neshje perfekte 60 minuta. Edhe dy golët që ka marrë për gabime individuale. Dhe shumë e rëndësishme që është edhe shumë e rëndësishme. Kurse golat që shënoi Teuta i shënoi deri diku me dhunë. Dhe është shumë e rëndësishme mundi që ka dhe edhe burime të tjera për të ndihmuar skuadrën me lojtar apo jo. Patjetër. Ato që u futën pjesë dytë, ato Gjumësi që nuk luajti apo jo? Gjumësi që do kaloi atë pjesën e skualifikimit. Po ti nuk po luan, Teuta ka bler një sulmues që është gjata, që ai pritet të jetë qendër sulmuesi. To janë burimet. Pra Tirana kishte Arsenalin e plot. Teuta ka luajtur sot me 16 vjeçar, 18 vjeçar. Edhe me këto që u futën që mund të kapin me formacionin. Megjithatë një rezultat pozitiv. Shohim një moment atë që pyet Agesin, kur realisht besoi në sinqeritetin e trenerit Tiranës, që nuk di realisht për ç'bëhet fjalë. Ky është momenti që ka të bëjë me një gest as pak normal të Najdovskit. Unë mendoj që klubi duhet të mbajë qëndrim këtu për këtë gest të tij. Nuk është as pak e hijshme që në fushat e superiores të veprohet kaq hapur, ose në të kundërt, le të lëm grat, vajzat, shoqet, t'i lëm shtëpi, edhe ajtë se po shkojmë, kjo nuk është as pak normale. Megjithatë, kjo i takon forumeve disiplinore, po mbi të gjitha, klubit futbollit Tirana, i cili duhet reagoj me këtë futbollist. Kjo është krejtësisht e papranueshme. Pano. Tani gjatë ndeshjes pam nga regjia që në shkallët e stadiumit në Niko Dovana kishte vajza, kishte gra, kishte fëmi dhe aq më shumë nga kapiteni Tiranës ose kapiteni Partizanit, po çdo lloj lojtari, se nuk po marrim institucionin e kapitenit, patjetër që këto gjeste nuk besoj që janë të hijshme për t'i parë, sepse këta janë lojtarë që dashje pa dashje janë shembuj për të rinj. Pra në qoftë se një fëmijë i vogël është tifoz me Tiranën, ai ka posterin e Najdovskit në shtëpi, ka figurën e tij, ka fanellën e tij, dhe ky është shembulli më i keq që mund të jap një lojtar profesionist në fushë. Aq më shumë që e dim shumë mirë që tani ndeshjet transmetohen, jepen live, është momenti që ai po merr kartonin e verdh, pra është momenti që duhet të ishte më i qetë. Dhe po përveç kësaj, ai është vetëm i qetë dhe e thën mes etikës dhe fjallorit kafene, është fakti që unë nuk e ruaj shumë, do me thë. Ja, pra, nuk doa ta një ekran, dhe në valer mua, të nuk e problem, që ke e themu. Kjo është në këtë ide, unë këshu e përthejt, pak të në këtë ilustrim të këti futbolisti, cili ka humbur gjakftosin të omende. Unë më shumë se kjo dhe shikoj momentin para prak. Nuk është e bugur. Okej, Sarova ka të drejt, po, dalim në studio. Momentin para prak, kur ka me mbrojtësim kundështar, ka do me momentin jo. Që ai pëson një fall dhe aty nuk di ansori ka parë diçka më shumë apo jo, në momentin që ai merr të krosoj topin. Po asgjë nuk e legjitimon një reagim të tillë sesi. Po flas për gjë tjetër, mund të ketë aty të shar apo të pështyr ndaj kundështarit, që ajo është pa akoma më rënd. Në kokur, po themi në kokur ndeshja ishte mrekullueshme, ku ishte edhe fair play. Edhe kemi pa dhe raste të tjera të shumtuara si puna e këtij Najdovskit, po kryesisht për një herë merrdin mendje zakonisht lojtarë edhe me emër e kanë humbur të ruan për rrethana të tjera, kur një pjesë për shembull e madhe e tifozdikut kundërshtar të çfazon duke përmend librin e shtëpisë apo ça themi, edhe deri tu po në një situatë të tillë. Ishte është e papranueshme një situatë të tillë, do. Sepse nuk e di çfarë minuta është aty. Ai mund dalë edhe më të kuqe aty, do. Kjo është e karakteri lojtarësh, janë lojtarë që nuk i gjykon se janë karakteret ndryshme, por është e përsëritur. Edhe ndeshje derbi e ka bërë një rast tillë sezonin e kaluar, por problemi është tu, rëndësi ka çfarë përfaqëson Najdovski. Është ajo shembull që duhet t'i japim, që tha Panu, kështu që përfaqëson Tiranën. Tu po flasim është Tirana në mes, klub elitar në Shqipëri apo Partizani, janë klube që janë imazh, janë aset, edhe janë papranueshme për klubet e tilla këto sjellje. Mirë,
Shohim shkurtimisht shifrat, rezultatet dhe klasifikimin, jemi thoi se në mbylli, rezultatet dhe klasifikimin e superiores, kuadrit cilave mbyllet nesër, ka nisur ditë në premte, në Rogozhin Erzeni 2, Vllaznia 2, në Korçë Skënderbeu 1, Dinamo City 0, dhe sot në Niko Dovana, Teuta 2, Tirana 2. Nesër, në orën 16, në arenën e Kuksit, Kuksi do të përballet me Egnatian, e mbajmë përsëri tabelën, dhe në orën 19, tek arena e Demave, në krye qytet, Partizani Laçi. Starti i sezonit Partizani, shohim klasifikimin provizor, Skënderbeu 6 pik, Vllaznia 4 pik, Pokaq Tirana 4, një fitore, një barazim, asnjë humbje, Erzeni 2 pik, Laçi 1, Teuta pika e parë në këtë sezon, e barazimin e sotëm, Partizani asnjë ndeshje 0 pik, të zhvilluar asnjë ndeshje, Egnatia 1 humbje 0 pik, në pritje takimit nesër me Kuksin, Dinamo City 2 ndeshje 2 humbje 0 pik, dhe Kuksi 1 humbje në pritje ndeshjes nesër me Kuksi 0 pik, në pritje ndeshjes nesër me formacionin e skuadrës Egnatia. Shohim rezultatet dhe klasifikimin e kategorisë parë, sepse sot ngriti si parin edhe kategoria e parë, ku ishim në orën 15 me sfidën Vora Besa, e përfunduar me fitoren e formacionit mërgjyshit 4-2, në Berat Tomori Korabi 0-0, në Luz, Luzi Flamurtari 1-1, dhe në Balsh Bylis Bureli 1-0. Luhen nesër takimet Kastrioti Elbasani dhe derbi prefekturës Lushnja Apolonia. Klasifikimi provizor i javës parë të kategorisë parë, Vora e Bylis me nga 3 pik, Flamurtari, Luzi, Tomori e Korabi 1 pik, Lushnja, Polonia, Kastrioti, Elbasani, Bureli e Besa me 0 pik, teksa Lushnja, Polonia dhe Kastrioti dhe Elbasani nuk kanë zhvilluar ende takimet e para. Mirë. Me kaq që kemi përfunduar për sot edhe skanerin e superiores, faleminderit Starova, faleminderit Banur Gjigjo, Dmond Kodra, do t'i lëmë shoqërinë e highlights-eve të dy sfidave, do t'takohemi nesër sa i përket edhe ditës së fundit të javës së dytë në Abisnet Superiore. Në orën 15:25 nisim me emisionin për t'i dhënë më shumë zë, koment dhe analizë prak sfidës Kuksi Egnatia dhe për të vijuar me Partizani Laçi. Kaq për sot, takohemi nesër, miru pafshim.